Shuar në moshën 79 vjeçare ish komisar Hali Leli. Nomazhet e zhvilluara në teatrin Petru Marko të shumë kanë qenë miq, ish koleg, por edhe autoritete, të cilët kanë dhënë lamtumirën e fundit njeriu i cili do të mbahet mend për atë detarizmin dhe dashurinë ndaj Vlorës e Labris. Sot në këtë ditë që po përcjellim në banesën e fundit të Hali Lelin, një nga personalitetet e mrekullueshëm, qytetar i Vlorës, i cili është i veçantë për atë veprën që ka bërë ai. Është i veçantë sepse në temperamentin dhe në karakterin e tij shquhej vetëm dashuria, i qeshur, vetmohues, ka bërë atë që të rrallë qytetarë bëjnë dhe vlonjatët e mbajnë mend. Sot ne e përcjellim në banesën e fundit dhe gjithashtu themi familjarëve edhe ne qytetarët që ai do të kujtohet për veprën që ka lënë. Ne jemi këtu për dëshmuar respekt për një brez ushtarakësh të cilët kanë bërë sakrifica të mëdha për të ruajtur integritetin territorial të vendit dhe nga ana tjetër kanë shërbyer si një model ushtaraku që sakrifikon, që është patriot dhe që mbi të gjitha ka dëshmuar idealizëm. Kur them idealizëm, duhet ta theksoj këtë gjë sepse jetojmë në një kohë që ka nevojë për idealizmin e burrave apo grave që për të interesit personal shohin interesat publike, interesat kombëtare. Dhe Hali Leli ka qenë një i tillë. Përveç të tjerash, ai ka dëshmuar se ka qenë edhe një shpirt humanist. Kur është urdhëruar për shembull që të qelloj mbi anijet e mbushura me qytetarë nga Vlora apo nga gjithë Shqipëria që shkonin drejt Italis, nuk ka pranuar dhe për atë dhe ka marrë mas ndëshkimore. Por megjithatë, ky është një rast që dëshmon karakterin e fortë të një ushtaraku të ndershëm, të pastër dhe natyrisht shqiptar i madh. Është një ditë, do thoja, shumë e vështirë, e trishtë, jo vetëm për familjen Leli dhe për miqtë e dashamirësit e tyre, po për gjithë Vlonjatën, komunitetin Vlonjat, të gjithë bashkëtarët tanë nga Kuçi, ku e kishe rënjë dhe origjinën që e donte shumë, pasi nuk është problemi se ka ikur një njeri, po ka ikur një personalitet i cili me veprën dhe me jetën e tij na ka mësuar shumë dhe ka lënë mesazhe të pasqyeshme për karakterin e njeriu të fortë, sidomos në momentet më të vështira që ka kaluar vendi në paragun e kapërcimit të dy sistemeve, kur Zahalili apo komisar Hali Leli në të saj periudhe shmangu me forcën e burrit dhe të karakterin një tragedi që mund të ishte nga tragedit më të rënda në gjirin e Vlorës. Do ta kujtojmë gjithmonë për vëmendjen që kishte ndaj zhvillimeve në vendlindje, për dashurinë e madhe që reflektonte tek njerëzit, njeriu që kishte gjithmonë vetëm një buzëqeshje, njeriu që ishte për shëshimin e gjitha problemeve, duke na lënë mësime të pashlyeshme edhe brezit ton, po edhe besoj të brezat e ardhshme. Ta kujtojmë me dashuri dhe respekt të jashtëzakonshëm dhe gjejmë rastin të shprehim këshillimet familjes për këtë humbje të madhe në një ditë të rëndë si kjo. Sot Vlora dhe e gjithë krajina e Labëris humbasin një njeri me vlera, një njeri që la një emër të mirë në gjithë historikun e burrave të mirë të gjithë krajinës së Labëris dhe të qytetit Vlorës. Hali Leli do të mbahet mend si njeri që ishte frymëzim për ne, brezin e ri në atë kohë, si një shok i mirë, si një besnik ndaj adeut dhe kombit, por si dhe një drejtues shumë i mirë. Familia sot humbet njeriu i dashur, por edhe qyteti, gjithë krajina dhe ne miqtë e tij humbasim një njeri me vlera, një njeri që mësuam shumë prej tij. Lamtumir i dashur komisar, lamtumir i dashur Hali. Atë që do të vlerësoja më shumë tek Hali Leli nuk është thjesht vetëm posti i tij i fundit si komisar antar i komitetit që ka pasur atë kohë, por është gjithë rrugëtimi i tij që nga zbritja nga Kuçi, si një djalë me dëshira të mëdha, ku mori me vete të gjithë dashurinë dhe vlerat më të shkëlqyera të spikatura të asaj zone për të mbritur deri këtu. Gjithaj rrugëtimi i tij është një vlerë për të studiuar, por Hali Leli
përveç këtyre funksione që ka pas ka qenë një baba, një prind, jashtë zakonshëm që atë dashurin që kishte për qytetin, për trevat e ti a transmitoj, fëmijëve ti, kurse neve të tjerve në la, jo vetëm miq të shkëlqyer, por me ikën e ti, ai krijoi dhe një vakum, e cila është një vakum që i përket gjithë qytetit, sepse vlerat, gjithë po ai pozitiviteti që ka Ali Leli, që mbartë me vete, do t'i mungoj këti qyteti në këto periuda kaq të vështira sa që po kalonë Shqipëria. Sot kemi ardhur për të respektuar komisar Alilin, që unë do t'a qoj komisarin e Vlorës, si që njifte gjithë Vlora. U do që shkonte, njëri nderuar i respektuar nga gjithë qyteti i Vlorës. Ajo që kam ndjerë sot, është kisha një detyrim të madh moral personal dhe vetë për komisar Alilin, sepse kisha mikun e babait dhe në fushatën time mungesën e babait tim në ngrucësi familjare ndjeva nga komisar Alili dhe ajo që do të them në këto momente është që mbyllja e jetës në një mënyrë të tillë me nder nga komisari dhe respekti që i bën qyteti Vlorës është një shembull pozitiv për të gjithë, është një shembull pozitiv dhe për ne deputetët që të punosh me nder dhe me respekt për qytetin tënd, ti shërbesh njerëzve të qytetit, është gjëja më e mirë dhe më me vlerë. I pa haruar të jetë kujtimi aty, ngushëllime familjes edhe gjithë qytetit Vlorës. Në respekt të figurës dhe të vlerave të Ali Lelit, për cilin ne kemi ardhur sot për ta nderuar dhe për ta, është një ditë vërtet e vështirë për familjarët, vërtet e vështirë për fëmijët e tij dhe për bashkëshorten. Ngushëllime të përzemërta, jo vetëm të familjarit të tyre, por edhe të një njeriu që këtë qytet e donte shumë dhe ky qytet e donte po aq. Jo vetëm thjesht për detyrimin që kam ndaj kolegu, por edhe ndaj një njeriu, ndaj një burri të mirë, ndaj një njeriu korrekt, një shtetar, domethënë, sepse ka qenë diçka Ali Leli, ka qenë një burr, domethënë fisnik, një burr i nderuar i Vlorës dhe edhe këtë detyrim, duke qenë njerëz përfaqësues, duhet të ndërojmë patjetër figura që na bën krenare në vendet. Unë kam njohur, ka qenë njerëz shumë i mirë dhe ngushëllon familjes tia për njeriu më të shtrenjtë që humën ngushëllimet e të gjithë familjes. Normalisht që në këtë ditë të gjithë i ngushëllojmë familjen e Zotit Ilelit, por unë personalisht e kam njohur dhe jam rritur me figurën e tij, pasi ai ka qenë në fshatin tim si udhëheqës dhe figurën e tij e kam njohur nga prindit e mi, nga bashkëtarët e mi, të cilës sot erdhën dhe i dhanë lamtëmirin e fundit, duke i dhanë edhe kurorun nga ana e fshatit ton, ushullime e familjes. Alili është një nga kuadrot e shkëlqyera që ka qenë në monizëm, një njeri i zgjuar, dinamik, edhe shumë i thjeshtë i dashur e besnik. Prandaj neve shokët e tij jemi shumë të dashpëruar, na vjen shumë keq sepse kemi pasur një nga shokët më të ngushtë. E jemi dhe në kryesinë e veteranëve, të bashkë me të ishte edhe ai nën kryetar dhe unë. Dhe kemi qenë kaq mirë sa nuk kishte kundërshtje. Ka ardhur shumë keq. I pa haruar do jetë kujtimi tia se e njojnë në tërë Shqipërinë edhe do mbetet gjithë një aji Alil që ka qenë. Unë kam qenë 60 vjetë rjesh me të dhe kemi kaluar jashtë zakonisht mirë. Alili ka qenë në shumë të zhuta, një kuadrë mjafti mirë, në ratë të parë ka qenë njërzor, ka qenë shumë i komunikushëm, ka qenë shumë i lidhur me punën, ka qenë shumë i lidhur me gjithë shoqërinë dhe ishte korrekt në kryerjen e të gjitha detyrave që i ngarkonte pushteti kohës. Halilin neve nuk e harrojmë sepse ka lënë mbresa tek jo vetëm tek neve, po edhe te brezat e tjerë të ri, i cili ka luftuar deri në fund, sa dha shpirtin për të lënë traditat më të mira të popullit ton, për të gëzuar fëmijët e tia dhe më e rëndësishme është që Alili i ka lënë fëmijët e tia krenar me kokën lartë, sepse në jetën e tia nuk ka patur defekte. Ishte Alili ai që mori urdhër nga Ministria e Mbrojtjes për të hapur zjarr kundër njerëzve tan, blonjat apo edhe të qyteteve tjera për të kaluar në brigjet italiane. Ishte i vetmi që mori gjë
ndihmoi të gjitha përgjegjësitë për sipër dhe nuk lejoi këtë hapë zjarr. Ky që dhe shkaku që Halili u çmobilizua nga ushtria me urdhër të asaj ministrie që kishim neve. Ti Halili, ai ka qenë njëri shumë i mirë, ne kemi punuar me të deri tani edhe sidomos në kohën e fundit, ai ishte një shok shumë i dashur, shumë i sjellshëm me të gjithë shokët, jo vetëm me neve. Por veçanërisht Aliu ka pas një veti që shokët e tija i mbante dhe i donte shumë, i mësonte për atë që duhet shumësuar. Dita e sotme është një ditë e cila ka humbur një qytetar me vlera të pashoqe, siç ishte zotëria të cilin po përcjellim sot për mbanesë në fundit. Respekt, vlerësim dhe mirënjohje për të, për kontributin, për qytetarinë që ka pasur. Ushtrime të thella për familjen Leli. Ndjem sinqerisht emocionuar por dhe i nderuar që marr pjesë në ceremoninë e përcjelljes të zotit Ali Leli. Jo vetëm për njohjet në marrëdhëniet me kryetarin e bashkisë, por dhe njohjet e mia familjare. Do ta kujtoj gjithmonë si një burrë të urtë, si një burrë të mençur, por tepër korrekt. Sinqerisht ndjem emocionuar nga fakti sepse edhe bashkë kemi patur një marrëdhënie brenda familjes shumë të ngrohtë dhe shumë të mirë. Dhe do doja që këta njerëz të nderuar të respektuar që do t'i mungojnë qytetit të Vlorës edhe të mos humbasin dhe të nderojnë dhe të kujtojnë edhe në vitin e vazhdim. Kam pas fatin ta njoh zotin Ali Leli që në 87-ën kur ishim fakultet të mjekësisë, kur vinte tek dhoma që na këshillonte si të silleshim, si të mësonim dhe si të vepronim. Por gjëja që më ka lënë më shumë impresion ka qenë viti 91 i eksodit shqiptar. Në momentin që gjithë anijet u nisën nga porti i Vlorës me maunen dhe ato dy maunet e mëdha të gurit që ishin të radhimës, dhe Alili ishte komandanti i ishullit, ju dha urdhër në atë kohë nga ish qeveritarët e atëshëm që të qëllonte ose të ndalonte me çdo kusht anije që largoheshin nga porti i Vlorës. Dhe fjala e Alilit ka qenë, unë nuk qëllojmë mbi djemtë e Vlorës. Ata do të shkojnë se po ikin për bukën e gojës, nuk po ikin për tradhtin ndaj atëut. Dhe sikur më priti, si mund të është parë mbrëmë e takova për herën e fundit, duke i përde terapinë, si që ishim me tani, kështu që një nga njerëzit e rrallë të qytetit të Vlorës. Për mua i kanë një nga burrat më të mirë, nga qytetarët më të mirë të Vlorës, njëri me kontribute të mëdha, në kohën kur vendit i duhej edhe mendje, po edhe guxim, një njeri me një emër të mirë, gojë mjalt, gjithmonë i qeshur, një lab i mirë, dhe një njeri që për nga vlerat që ka përcjell në jetë, do të mbahet gjatë në memorje, do të jetë një kujtim që për këta njerëz ka nevojë shoqëria shqiptare, i pa harruar kujtimi i tij dhe pasin vetëm të mira Lelajt dhe Kuqiotët. Zoti Ali Leli është një simbol i qytetit të Vlorës dhe i gjithë Shqipërisë dhe jeta ka nevojë për simbole të tilla. Aq më tepër që nuk ishte vetëm thjesht një pushtetar, po mi gjitha ishte njëri, ishte nuk gjithë do të fjallën, si më të them, atë dhetar, mi të gjitha. Atë dhetar që e nderuan dhe e donin gjithë Vlora, gjithë gurët e Vlorës, ashtu si që donë dhe i. Përveç kësaj, nuk ishte vetëm kështu, po ishte dhe një familjar, ishte një prind i mrekullueshëm, kur frutat e tia po i shikojmë sot ku po lëzon Vlora. Ishte gjithashtu dhe artist, sepse shkronte, ishte shkrimtar, dhe shpirti i tij ishte si një tallaz deti. Prandaj them që ata që nuk harrohen janë të pavdekshëm. I nderuar qoftë e i paharruar qoftë kujtimi i tij. I lindur në 15 mars të vitit 1938 në fshatin Kuq të Vlorës, Ali Leli kreu shkollën fillore në vendlindje për të vijuar studimet në shkollën e Marinës e më pas në Sevastopolos të ish bashkimit sovjetik. Pas përfundimit të studimeve, Ali Leli emërohet si oficer marine në ishullin e Sazanit. Në vitin 1966 u përgjigj thirrjeve të kohës dhe shkoi të punojë në ishullin e Sodës dhe në kooperativën bujqësore të Nartës. Në vitin 1975 shkon me detyrë përsëri në Sazan si sekretar i Komitetit të Partisë. Në vitin 1976 zgjidhet antar i Komitetit Qendror. Nga viti 1982 deri në ndryshimin e sistemit, Ali Leli ishte komisari bazës ushtarake detare Vlorë. Ali Leli u shua në moshën 79 vjeçare, ndërsa është përcjell sot për në banesën e fundit.